Komisioni Hetimor Parlamentar për çështjen e 21 janarit zhvilloi një tjetër seancë dëgjimore mbi atë që ka ndodhur ditë më parë. Në këtë seancë dëgjimore ju nënshtrua pyetjeve të anëtarëve të komisionit ministri i Brendshëm Lulzim Basha. Pas një përmbledhje të ngjarjeve të 21 janarit, ministri Basha nënvizoi se dhuna vazhdoi për shkallëzimin edhe pas ndërhyrjes së forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por shtoi se Garda Republikës do të zbatonte rregulloren nëse demonstruesi do të shkelnin territorin e Këshillit Ministrave. Garda Republikës, sipas ligjit do të hynte në veprim, duke asgjësuar me municion luftarak çdo person siç autorizon ligji. Më është sugjeruar nëse mund kisha mbështetje nga ndonjë forcë tjetër për të siguruar që perimetri nuk do të thyhej dhe më është sugjeruar madje nëse këtë mund ta kryejnë forcat armatosura. Kam vënë dieni për këtë kryeministrin, i cili më ka thënë se në këto kushte forcat armatosura nuk mund të hynë në veprim. Sepse kjo kërkon një kuadër ligjor. I pyetur nga antarët e komisionit në lidhje me informacionet e shërbimit informativ, Basha tha se nuk ka patur asnjë informacion të dhënë. Policia shtetit në zbatim të ligjit i ka kërkuar me shkrim informacion shërbimit informativ mbi ngjarjen apo mbi informacionin që mund kishte mbi tubimin e njoftuarit 21 janarit. Përgjigja po kështu mendoj se është bërë evidente. Në qoftë se nuk është transmetuar tek ju në kanale zyrtare, do ju transmetohet sipas rregullave në fuqi. Përgjigja ka qenë se ndërkohë që shërbimi është i angazhuar për të bashkunuar, për momentin nuk konstaton asnjë informacion në lidhje me ngjarjen e 21 janarit dhe ky informacion apo kjo përgjigje pa informacion daton 20 janar. Gjithashtu ministri i Brendshëm Lulzim Basha akuzoi prokurorinë e përgjithshme nëse mos veprimet dhe veprimet e saj janë një rastësi apo një pjesë e planit puçist. Pyetje pse prokuroria nuk ka hapur hetim, zoti Hoxha, do t'ju jap dy përgjigje. Përgjigja e parë është si ministri i Brendshëm ju garantoj se policia shtetit që me datë 23 ka bërë referimin në prokurori në bazë të kodit penal, nenit për katës, për thirrje për përmbysje me dhunë të rendit kushtetues dhe ka dhënë si evidencë pamjet filmike të thirrjeve të Edi Ramës dhe një numri tjetër, profesusish të partisë socialiste apo të partive tjera, pse nuk e hapë prokuroria çështën? Unë kam vetëm një përgjigje, dhe kjo është pyetja juaj. Pse nuk e hapë prokuroria çështën? Mëtej Basha deklaroi se ka kontaktuar edhe me presidentin e Republikës Bamir Topi dhe përfaqësues të vendeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Jam lidhur me presidentin e Republikës, më ka marrë ai telefon. E kam informuar mbi situatën jashtëzakonisht të rëndë, rrethimin që vazhdonte dhe sumin që po e bështë, e kam informuar se që informova ambasadorin, me cilin kisha folur pak minuta më përpara, se prisja që nga momenti moment të thyhej perimetri sigurisë kryeministrisë, dhe e kam informuar se ambasadorin në fjalë më këshilloi, apo më sugjeroi, apo pyeti, nëse në këtë moment mund kishtë në një forcë tjetër e cila të siguronte që perimetri mos të thyhej me theks forcët armatosura. Presidenti po kështu më përgjigj që ka një kuadër institucional i cili duhet ndiqet. Kjo është ka qenë biseda vetme që un kam bërë me Presidentin e Republikës gjatë rrethimit të kryeministrisë. Kam patur një thirrje telefonike me një prej ambasadorëve i cili pasi është ka kërkuar informacion mbi situatën, pasi është informuar se perimetri i jashtëm ishte thyer në shumicën e pjesëve kritike për shkak të dhunës ushtruar ndaj forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Ministri i Brendshëm Lulzim Basha nënvizoi se Partia Socialiste është ndërthurur me element kriminal dhe se prokuroria nuk ka pranuar të përgjohen kontingjent me precedent penale, të cilët nuk kanë asnjë lidhje me organikën e Partisë Socialiste. Një ditë më parë ka qenë kryeministri Sali Berisha i cili ka dëshmuar përballë komisionit hetimor.